mama. Ishte erdhe. Faleminderit shumë që ke ardhur. A ke në festivala prej shtëpisë unë ratoj. Qysh është mirë se erdhe mas pari. Faleminderit, mirë se u gjeta. Nuk e di apo atë mundësi me po pak prej atmosferës në asolle gazetaria ju në Antea. Drejt për drejt prej sheshit Zahir Pajazite. Shumë këndshëm edhe në këtë orë të pasdites, se duket njerëzit kanë dalë. A ke mujtë me kuptu prej këtyne dy ditëve tash, më tri, se e para, a i shiu po me bereqet për mdo këtë nisi, që mos me uprish komplet, a? Ajo faktikisht na të shtëtëm, shkaku i kohës, vetëm ke kryetari komunës që i ka dhejës dritat, sepse a i kishtë një udhëtem edhe u dashke me e bu, nërso na programin faktikisht e kina hopë dje. Që shkaj, i pom fotografi, i pom video, besa edhe shumë të tjerë e shiu unë përse ofërmi. Një atmosferë që për më duket i ka mungu shumë Prishtinës. Bleruna e na mënu me dhe unë maksimumin për që ato që dina dhe që kena kapacitet me bo. Për një periudhë shumë të shkurt kemi mëri me bo një organizem që unë jëmë këgja i knaqen. Ka posë disa gabime që ato jënë gabime ma shumë profesionale, se sot që njerës të i shohen, për në tuke marë për bazë dyave gjysë jënë kumë për me organizu krejt atë natë. Pse ka të shkorë, dekarë? Pse vetëm dyave gjysë? Po se thirja ka qenë periuda, ka qenë vonë, dhe sa u caktu fituse, dhe sa... është dashë në respektu procedurat, sigurisht. Respektu procedurat edhe qaja... Gjdo dhe të vënë i ke procese, faktikisht procese e ka vënu. Mas të i nëjë për qatë periud shkurt, na me një super ekip që i falinderej shumë. Ushtria. Ushtris, të më dhënë si e nalë 24 orë, për 3 of dhe të rësht e kena organizu dhe po besoj që ka dojë super mirë. Në postimin të antë ke thonë 20 vjetë për pjekje për me realizu një vizion të tilë. E ke pas gjithmonë ose në qëfar mushe ke qenë kur sigurisht të... Gjithni e kemi dashtë Prishtinën edhe dojmë Prishtinën halomat bukur, po unë thashtë edhe përshikua se t'jen nga ato koka që kur flasim për organizime t'ila dhe jetë natës, ke shumë sekrete që i ke ndo me njerëzit edhe i ke tregu. Cili ka qenë sakt vizioni dhe qysh ke dashti me po Prishtinën? Faktikisht qaja që qysh e kom shkru është qaja që do në thonë na edhe në gjivë mëti pej shkollës dhe të edhen që qysh pej moshës 15 vjeqare në mirë me organizime, me... Po gjithmonë nuk unë organizimet private, putojnë, kina bu në jetë më dhoja, festivale, koncerte, kloba, restorana, kafiqa, këti kina majtë, po dy qysh nuk unë qaj vizioni për me bu diqka matë mirë për qytetin, edhe qytetarë dy qysh nuk unë që kjo një farë mundësie e jamja për me... për me e kalëzu punën tame dhe për me bo diçka për një me të mirë për Prishtinën edhe për qytetin tonë. A ke e litë me bashkëpunu me kryetarin Roma? Me kryetarin Roma është letë me bashkëpunu, sepse kryetari vjen prej Londrës edhe ka një mentalitet që të kuptan ma mirë se sa nështa dikush tjetër dhe nuk u konë shtirë me punu. Faktikisht taj ma vone ka marrë vesh që unë e konë fitu dhe u konë i gëzushëm që e konë fitu unë, se tha po ta besaj këtë punë. Eksperienca e bëndë vetën. Nuk të kthej tha krytë mëra, pak shtë që... Eksperienca e bëndë vetën. Kush ka shëtit në përshëtetet evropiane, e din që, po i dëgjoj shpesher dokumente, shumë janë ishë në 20 shtëpiza, nuk duhen, por në fakt nëse flasim për disa qendra tjera evropiane, janë akoma edhe më shumë. Kështu që... Qitorve kur ta manë zëgjën. 120... Ata kretë jenë në ku pëse e në pak edhe kanë me të kitë bizneset jashtë. Ata dhe jënë ku në 56 shtëpiza në kaluarën edhe jënë ku në... Dhe të kam pas ka 500 aplikime për mi marë 45 shtëpiza. Dhe në të nuk ku një mundësi e vogël për biznese. Ideja ka qenë mas pare me shtri në tri sheshet festivalin për edhe me u dhonë mundësi bizneseve edhe me u dhonë mundësi ma shumë edhe qytetarve që zdo me thonë që gjithkosht dënë me ngu dafinën. Nëse një lej tjetër të muzikës. Po, zhanret ndryshme. Na e mundu që për gjithë lojët e kategorit e njerëzve me pas atrakcion. Për shambull, nëse ti ki me dalë me fëmijë ose me familje, e ki vendin të Zahir Pajazite, që është një patinaj, këmë ku një karusel, këmë ku në muzika është ma e ullët, dhe të të është më vend familjarë. Ndërsa nëse i adhuru si muzikës house, elektra, atëre më nëshmë shkute sheshe Skënderbej, aty ka dhe bende që dhëtë ketë
të alternativë, rock, nëse je muzikë, fans i muzikës hip-hop, komercial, artista, atëherë e ki në George Bush. Shë që na i na mundu, do të tëtë me i përfshi krejt një dëshirat e njerëzve, po ashtu edhe me u dhunë mundësi ma shumë bizneseve me marë pjesë, sepse numri vogël i ka pa mundësu shumë biznese për me marë pjesë. Dhe në fakt, jo vesh në këtë periud, po gjatë gjithë vitit bizneset kanë shumë nevoj. Mërë edhe, jasaku nëse dënë rëhatoj, o, se unë e për veti e kom qite, misafirit se e kom dhënë. Bizneset kanë shumë nevoj që me u përkronë, qëfar do forme, normalisht. Fillimisht njësur për institucioneve edhe që të mos rëndohen në shta shumë. Gjithmonë kanë qenë këto edhe kritikat e tyre që e kanë gritë zonin për mas te. Për mi besoj që e kanë mirë prit këtë rritje në numrit shtëpizave që me pas edhe ata për këtë fund vet qarkullimin. A ju ka pengu qmimi i shtëpizës apo ka qenë i arsyshëm edhe për ta? Me aqë sa ke mujtë me kuptu ose me dëgju? Në fillim, une kam qenë i vedeshëm ato që në fillim njerëzve ko kom ju dukë, wow, pse ka që shtrajt, po une kom ditë që kur të shojnë organizimin edhe shojnë se qka po bëhet, une e kom ditë sak që nuk kom u konë që me mi shtrajt për ta, sepse kon mu ofru kushte për me punu ma mirë ata, sepse na e dim që nuk mund është me bëhet diçka të mirë pa pare, nuk mund është me bëhet diçka, abedin du të me hekna këtë mentalitetin që na u ka kriju që abedin du qysh një farë të njëllë një farë fukara loku, abedin një farë, nuk mundën më bu senet e mira, pa u pagu, apo kuptan. Edhe për me bu një organizim të mirë, për me pas një pastërti 24 orë, për me pas siguri 24 orë, për me pas line-up, me pas artistat të mirë, ato do të më pagu. Edhe përveç asaj, na kemi investu në 120 shtëpijat, gjithat janë të reja, që janë ndërtu tash, janë me standarde, të aman që është duhet me konë. Edhe do të thëtë, A keni ndërhy në qmimore të shtëpizave, apo variojnë prej produkteve që ka i kanë? Jo, variojnë. Ato a kemi lunë se tregu është i lirë. A se cili e vendosë për vete? është tregu i lirë, edhe ju kemi thonë edhe bizneseve, ato vendosë në ju bashkë, nuk kom qef me bu monopol, jetojmë në treg të lirë, se cilin basë produkte, se dikush ofrojnë ma kvalitet e shetë ma shtraj, dikush ma lirë, ajo është si pas dëshire së bizneseve. Kështu që fillimi u kuna, po tash, kur po bisedoj, jënë regull, faktikisht prej, kemi pos dikun 270 aplikus për 120 vende. Dëshira jam e ma madhës që ata me dollë gjithë, me fitime sa ma të larta, sepse ne kemi me bo për 5 vjetë e arshme, edhe nuk kishte me pas sukses kjo festival, nëse ato nuk kënë me dollë në profet. Edhe na po mundohemi që me siel në se cilin shesh aktivitete, atrakcione që me mblidhë soma shumë qytetarë, e kur ka shumë qytetarë, atëherë edhe bizneset përfitojnë. Po ka shumë po vrejhet dhe në fakt ma mira është që aty në qender ka gjithmonë mosha dhe të ndryshme, dhe me thonë vëshkojnë duke undru, por po ka edhe të tilë që po thonë po na pengon zhurë ma natën. A keni pas drejtash ndo një ankesë zyrtare, pra që është doshtë të intervenuat, ose diçka tilë? A dhe përse akoma është herët? Po, është herët, faktikisht na kemi pas vetë natën e mbrëndshme. Në qytetë ka zhurëm, na kena mu mundu që mas orës 11 e kemi marë në vendim që mas me pas zhurëm, dheri në orën 11, është edhe kërkes edhe kryetarit edhe komunës që me siel gjatë festave një gjallëri, një atmosferë, një muzikë, një energji pozitive, kështu që s'kom kam të përfu. Edhe sigurisht është edhe leju me legjë, kështu që jeni në regull. Mrena ligjit. Mrena regullave gjithmonë. Apo i bie kjo që 25 ditë dekori ka me qenë diku në përsheshe aty, ose personalisht sa po duhesh prap me umarë edhe me gjanat të tjera, dhe me thëmë, ani pse tashmë është hap, janë desë dritat e sheshëve edhe punave që është në qarkullim? Unë pa tjetër që komu kunç dhe detanej, se fatë mirësisht edhe që e kom një super ekip të mirë që cika dhe ma herët, po prapë se prapë pa u kuën vetë një pa, jënë detaje, cenet, edhe e bëjmë shumë qefat farë punë, kështu që nuk e kom problem, e bëjmë me dëshirë shumë. Okej, a e lullë për jetës natës? Kogja. A ta bujnë shpesh që të pytje? Ma bujnë, kogja. Qëre, Vlerone është një biznes që pa e dashtë shumë, nuk mund është me e bojë, se definitivisht është t'lodhë, është shumë e zarshme, është shumë e lodhshme, po kur të dënë shumë, mas të ina edhe e kalena ta, kështë që ajo më lodhë, po nuk është që si jo më lodhë, po më është ta ka dalë dole që tash
me kalu në ditore. Edhe që na e bujmë edhe punën e ditës, po nështë edhe koha edhe mosha, mas nejna e kome bot vetën që ka dalë mu më tërhek. Për ka shumë vite njëtë natës edhe me për cilë Prishtinën në për shumë fazat të tranzicionit që ka kalu, pra, të bëmit ne aja krejt në fillim, prej matë voglave, deri sot, kulirisht mundemi me thonë që na kanë lakmi edhe shumë vendet të rajonet, për mësë me thonë që bëndë shumë i kemi jetën e natës shumë atë mire. Kanë thonë edhe vetë turist prej vendeve të ndryshme që kanë ardhë. Jo vesh Balkanit, për mëj me thonë që edhe shumë mitën e vendet të Evropës, për nightlife, për clubbing. Kosova gjithmonë ka pas clubbingun e mirë, Prishtina sidomos. Po edhe venet tjera, Gjakova, po dyqysh e moj men prej 2003, kër këna dalë prej kohës prej e të knenaj, dyqysh Prishtina u vequ me jetë natës. Na nuk e kemi shumë tradite restoranët, faktikisht që kanë fillu tash më frekuentu natën, por për clubbing edhe bara, jena dukë shumë atë mirë se sa venet rajonit, e bindë shumë mëj me thonë që dhe plët venet e Evropës. A është ma shumë fitim prurës, apo ma shumë i lodhë shumë si profesion? Pra sa jo ablim bara që ranë, apo shkujmë baraz? Mëj me thonë që kohëve të fundit është ma shumë i lasë shumë se sa për fitim prus. Kohëve të fundit. Qëka ka ndiku kjo kohëve të fundit që me ndryshu? Po ka ndiku shumë prej pandemisë sidomos, ndikimi rritja e qmimeve, pasaj rritja e kostëve të mdoja, rritja e qmimeve të artistav, rritja e qmimeve të punkryrzve, dhe të e ka bo këgja vështirë përfitimet me avlet qasoj punët. Thash, ka një erë dhe dashnija e madhe për të e bën, po në krasë me viteve të kaluara është duke u zbeshëm. A të ka ndru roli i prindit në stilin e jetës? Ani pse prej vitesh tashmë edhe halo në jetën e natës, po prej qkafit ke hek dorë? Se sigurisht me ardhje një të fëmive... Për kushtimi, normalisht anon ka pjesa familjore. Pa tjetër që po, unë fatmirësisht edhe falenderojshëm që e kom një grua cila më kupton tepër edhe ma ja për krahjen maksimale edhe ajo e bën shumë atë lehtë punën tame, ndërsa për punën e fëmis veqë më ka bu matë lumëtur edhe më ka bu pak ma përgjecë edhe ma me menu pak senet pak ma largë faktikesh për ndryshe. Nuk ka që e kumë nalë punën nëse ritmin e jetës. Thash ma ka mundësu adeja për me pas ko gjatë letë dhe me punu punën ta me pa problem. Sa me fatë duhesh me undi kur e keni një njëri mirë kuptu shumë? Është shumë me fatë, sidomos puna jonë është shumë e zërshme dhe me u kuptu, po është fatë që kom ronë të. Po ju edhe një rritë bashkë, jeni rritë me njëni tjetëri, kështu që nuk ka vend për... Më ka gjithë, të e njësë që të punë, dëshyë. E pra. Klasin pak për emnat që kanë me performu gjatë këtyre ditve. Edhe, a keni mendu diçka, ose a do të ketë nëjë sërpriz, që pak a shumë i paralajmru njerëzit që nuk dojnë shumë e lëviz, dojnë me e kapë nëjë moment ma të veçantë. Pa i prish ato që a i kemi me nuk. Nuk e që kemi diçka të atregua shumë, ka qenë problem koha është kurtë shumë. Dhe të thëtë me marë artista në kohë festash, dush këgja më herët me pos një program dhe ajo koha në ka limitu shumë. Ideja dhe vizioni i këti festivali është që në të ardhme përveç artista tonë me sjellë dhe DJ-a me famë botnore dhe artista ndërkomtarë me famë botnore. Që ajo është, po, tash periuda shumë e shkur të organizimit e ka bu që kësoj radhe me pasve të artista tonë, po kënë më kënë dikëm përmi të dhe të artista tonë të përfshi DJ-a, bende, këngtar, në dy sheshet, dhe kënë më kënë përthuaj se 80-90% e në stradës, për artistave, këngtarve, ma të famë shumë tonë që janë, kënë me të cekë, ka plët, e këna qitë dhe listën. Lumi Bi, Sabri Fizuaj, këta i kam veç disa, që sigurisht do t'jene edhe tjerë që ju i paralajmëroni. Vetëm vitin e rina kam jetë halo, nuk e kemi... Datën 30, nuk e kemi saktësu të mamë, edhe ato po bëse që shumë shpejt kena me bu, për ndryshe, pëthuaj se këtë netë jenë përfundume me line-up e është veç gati, tash po gjdo javë dalim me postime për të njavën që do t'ketë. Ndyherë njavë të t'ketë bende live, njëherë njavë do t'jetë një artist, tjerët në të të këtë DJ-a, të Skënderbeu dhe bëjmë tash edhe një thirrje
për talent të ri me pas mundësi, edhe ata me orë me u promovu, edhe do të ketë ditë martë, do të jenë për ata DJ-ja, ose që dojnë me u bo, ose dojnë me u provu, edhe kjo dash fillon me u bo prej pe javës tashme, vish u kun problem të tiri sa këna qeni, ere se u kun... A flasim vish pak edhe për patinajin, me qenë se është diçka risi që ju ka shtu këti verëndimën, këtë fund vetë. A ishte e vështirë që të koncentrohet puna aty edhe kam po që do t'jene edhe profesionist prej ashtë dhe t'vinë? Fatmirësisht, ju mënu edhe ekipën kër e këna bo, ju mënu përse cilën fush, mos më mënu mi bo sene që zdi mi bo, po me i marë njerë që mirën ma t'punë. Dhe direkt kom bashkëpunu me Arden, e cili e ka këndin e lojrave të ti, edhe kom lypë ndihmë faktikisht edhe bashkëpunim me ta, edhe e falenderoj edhe ata se ka pas një besim të plot të one, edhe dyqysh ka hi pa më dyshje, se është kogja investimi madhë, edhe ka pru një super ekipe Italisë, e cila tash është në përgaditje, tash më lajmë në unë që prej nesër është veç startën, sepse koha puna e shiot e prishi atë sistemin e tyre që ishke për me u bogate. Ndërsa prej nesër fillën, aty do të mëntohë tash edhe karuseli për fëmi, e cili është një farë ikone Christmas Market në përkit botën, dhe po besoj që komu ku një atmosferë shumë e mirë aty në Zajri Pajezide. Unë e di që në numër një e ki Prishtinën, po cilin nga vendet tjera të ka impresionu mësë shumë ti në periut fund vitit? Që më dështaj ke vizitu edhe je ma gjepës, ke thonë kështu kom qef në i herë me e pa Prishtinën. Êshtë interesant kur se ki plan me e bukë si senet, e ke po shkën edhe nuk i shesh shumë senet. Po, nuk e analizën me ati. Nuk e analizën. E tash kur fillova me e bu organizimin, ashtu hullum të isha dhe mbishin men. Një vend që më pa të pëlqy shumë, u kon Verona. Verona pa ta qëllu me në mujtë festiv kështu edhe u kon shumir. Londra është shumir, New York është the best. Nuk është plët vene, po thuaj se Vienna është fantastike. Jëm kon plët vene cilat mund është mu inspiru, po tash këtu e knena i besoj që komu kone edhe ma shumë, se tash i këshyri me njësuj tjetër. Po, mund është me po. Po Prishtina mbetet Prishtin, besoj që komu e po sa të kantë shme në vetë, plus që presim edhe shumë bashkat dhe torë në javët e fundit të djetorit më ardhe dhe me u bashku krejt bashkën shashtë që shtatë edhe verëndimën. A ki diçka për fund mi u thonë, do i thirje, do një apel, do një kërkes? A jemi në regull me sigurin, përshka këtë e dim që në masat më do probabilitetit këtë, diçka është mëj madhë? Pa dushim, na këna një ndim shumë të madhe prej policisë Kosovës, që falim dhe reshëm, por kemi edhe kompani private që kemi marë për neve. Po ashtë, kur gjëmë kom thirje me arë, më knaqë bashkë, me posë energji pozitive, me shiu festat, vitin e ri, kështu. Falim dhe reshëm dhe kërshirë dhe satë. Mos harani prej ku do që jeni, edhe ju jashtë vendit bashkadetar, kur do që veni në Kosovë, jemi krejt bashkë në shesh me festu në cilën do pjese dhe kanë që ju e vlerësoni, qofë me fëmijet e juj, apo edhe veç për qejf me shosni me dëgju muzikë të mirë. Po shkutemi për marketing, ju presë në pjesë të dytë.